Ministri Bujar Osmani deklaroi se Bashkimi Evropian e ka rritur për kushtimin për antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ministri Oliver Spasovski kundërshton Mickovskin, thot se policia ka rritur suksese të mëdha kundër trafikut të drogës. Kreu i Vëmëros pretendon për takimet të fsheta ndërmjet Kovacevskit dhe Arsovskët, thot se pasi që takohen duhet të gjenë zgjidhje për kaosin urban. Statistikat e Komisionit Regulator të Energjetikës tregojnë se familjet ulën konsumin e energjisë elektrike për 16.32%. Shikues të nderuar, përshëndetje. Bashkimi Evropian është duke i dhënë gjithnjë më shumë vëmendje antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Kryediplomati Bujar Osmani deklaroi se ky samit po zhvillohet në një plejad të re marrëdhënjesh për faktin se Maqedonia e Veriut ka nisur negociatat. Osmani ka komentuar edhe provokimet që vijnë nga Bullgaria të llojit një antar i Komisionit Historik tha. Osmani deklaroi se vijnë nga profile që janë shkatëruese për shoqëritë e tyre. Samiti Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor, që duhet të mbahet më 6 dhjetor në Tiranë, është një ngjarje e madhe dhe është një mesazh serioz për përkushtimin e BE-s në rajon, tha sot ministri jashtëm Bujar Osmani. Ai bëri të ditur se delegacioni qeveritar në këtë samit do të udhëhiqet nga kryetari i qeverisë dhe do të ketë edhe takime bilaterale me kryeministrat e vendeve anëtare të BE-s, por do të marrin pjesë edhe në seanca që do të jenë pjesë e samitit. Ky summit po zhvillohet në një plejadë të re marrëdhënjesh për faktin se ne kemi nisur negociatat. Katër vende nga rajoni do të negociojnë me BE-n për statusin e kandidatit. Çështja tashmë po konsolidohet ngadalë, pasi që jo vetëm BE-ja, por edhe vendet e Ballkanit Perëndimor nuk kanë alternativë në lidhje me atë proces. I pyetur për provokime që vijnë nga Bullgaria, Osmani tha se janë nga profile që janë shkatruese për shoqëritë e tyre. Ato nuk pasqyrojnë asnjë imazh pozitiv për vendin dhe shoqërinë e tyre. Kjo që pëndollë provokimet e tipit një antari Komisionit Historik tha diçka për vendin tonë, ne nuk mund të ngrem gardhë dhe të pengojmë njerëzit të flasin, të provokojnë. Megjithatë, ajo që ka rëndësi është nëse i lëm ato të ullheqin valen. Mendoj se dal nga dal po marrin përsipër agjendën e provokatorëve, atyre që duan marrëdhënie të këqija. Ministri Osmani shtoi se tani për tani negociatat po shkojnë mirë dhe shqyrtimi i dypalësh po shkon sipas planit. Osmani gjatë briefingu gjithashtu ka pohuar se Komisioni Historik Maqedonas-Bullgar nuk është nën presion politik. Mund të ndihmojmë për kushtet logjistike, por nuk dua të hyj në temat e tyre, që të mos krijohet përshtypja se ne ndikojmë tek ata, tha Osmani. Ministri Bujar Osmani tha se pajtohet me deklaratat e ambasadores në SBA-s në vend Angela Prisa Angeler se vendi ka probleme me praninë e korrupsionit. Ai potencoi se pikërisht për luftën ndaj korrupsionit SBA-si është kërkuar ndihmë në procesin e dialogut strategjik. Vitet e ardhshme janë vitet e pastrimit përfundimisht të korrupsionit në të gjitha nivelet e mundshme. Këtë e deklaroi ministri Bujar Osmani duke shtuar se personalisht nuk është ambicios, sepse nuk ka shoqëri të pastruar plotësisht nga kjo e keqe. Sipas si edhe Maqedonia e Veriut duhet ta kalojë atë pjesë në mënyrë që të jetë vërtet një vend shembull, jo vetëm në rajon, por edhe më gjërë. Ministri Osmani tha se tani është shansi për këtë. Vukojto antikorrupsiska ta politika që bide vitet e ardhshme do të jenë vite politike antikorrupsion për shtetin që të kthehet në një model unik, atë që kemi krijuar në sferën e demokracisë multietnike, si kulturë marrëdhënieve e dialogut, e zgjidhjes së konflikteve dhe çështjeve. Kemi krijuar një model serioz të këtij shteti në rajon. Ne ende duhet të kemi demokraci serioze dhe institucione serioze në luftën kundër korrupsionit dhe do të jemi ashtu siç duhet të jemi, siç shpresit miq tan dhe siç shpresin qytetarët tan. Osmani tha se pajtohet me deklaratat e ambasadores së Shteteve të Bashkuara në vend, Angela Price Egeller, se vendi ka problem me praninë e korrupsionit. Ai potencoi se pikërisht për luftën ndaj korrupsionit, SBA-si është kërkuar ndihmë në procesin e dialogut strategjik. Kultura në dialog
Me njëherë pas nisjes së dialogut strategjik tani në Korik, me njëherë në kuadrë të dialogut strategjik, SHBA-t dhan ad hoc mbështetje, mendoj prej 4.2 milion eurove, vetëm për mbështetje të politikanëve antikorupcion, në vetë në tema që kemi propozuar deri tek SHBA-t për dialogun strategjik. Njëra ndër temat më të rëndësishme për ne ishte ndihma për politikën antikorupcion. Mes tjera, Osmani tha se është koha që të gjithë faktorët politik të bashkohen në luft kundër korupcionit, me qëllim që të përmirësohet imazhi i vendit edhe në këtë. Ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski ka lavdruar policinë për aktivitetin kundër tregtimit të drogës. Një epiqendër e supozuar e të cilës është edhe Haraçina. Reagimi i tij vjen pasi kreu i VMR-s akuzoi Spasovskin se merr në mbrojtje kriminal nga Haraçina. Njësitë specializuara policore kanë realizuar aksione të një pas njëshme kundër krimit organizuar në rajonin e Haraçinës. MPB-ja njoftoi sot se në Haraçin kanë ndaluar 40 vjeçarin me inicialet AD, i punësuar në njërin nga lokalet zbavitëse. Personit i është gjetur pistolet TT dhe karikator me 8 plumba. Në kuadrë të aksionit janë kontroluar 54 persona, të cilet kanë qenë të pranishëm në objektet gastronomike, si dhe 11 automjete. Gjithashtu, policia ka njoftuar se në fshatin Haraçin është privuar nga liria 49 vjeçari me inicialet NR, i cili dyshohet për prodhim të pautorizuar, mbajtje dhe tregtimin e armëve dhe lëndëve plasëse. Megjithatë, kryetari VMR-s Christian Mickovski e ka kritikuar MPB-n e udhëhequr nga Oliver Spasovski se merr në mbrojtje kriminal nga Haraçina. Të gjithë e dim si funksionon kjo gjë në territorin e komunës së Haraçinës dhe që sillen si pronar të këtij vendi, tha mes tjera Mickovski. Në anën tjetër, ministri i punëve të brendshme ka lavdëruar policinë për aktivitetin kundër tregtimit të drogës, një epiqendër e supozuar e të cilës është edhe Haraçina. Spaskovski ka shkruar në profilin e tij në Facebook se sektori punëve të brendshme në Shkup vitin e kaluar ka konfiskuar një numër rekord prej 215 kg marihuan, ndërsa këtë vit edhe 1.5 kg kokainë. Ne kemi pozicionuar shtetin si faktor të besueshëm në luftën kundër tregtisë së paligjshme të drogës e narkotikave. Si MPB, vazhdojmë të punojmë pa kompromis për çrrënjosjen e kësaj dukurie. Rritje prej 6.52% është shënuar edhe në përqindjen e plaçkitjeve të pastruara në zonën e Shkupit për periudhën e janar-tetor 2022. Spasovski ka shkruar në fund se do vazhdoj me intenzitet përpjekjet për përmirësimin e gjendjes së sigurisë në rajonin e Shkupit dhe në territorin e gjithë shtetit. Kreu i VMR-s Christian Mickovski ka folur për takime të fshehta sipas tij të Dimitar Kovacevskit dhe Daniel Arsovskës. A i ka thënë se gjatë këtyre takimeve ata duen që të dakordohen për të gjetur zgjidhje për kaosin urban në kryeqytet. Mesazhi im edhe për kryetaren e qytetit të Shkupit edhe për Kovacevskin është që kur të takohen në mbledhje të fshehta në qeveri, të merren vesh për gjëra thelbësore që do t'i ndihmojnë transportuesit, sepse kështu i ndihmojnë Shkupit. Kjo është vlerësimi i kryetarit të VMR-s Christian Mickovski, i cili thekson se kaosi që po ndodhi i frustron të gjithë, i bën nervoz dhe kjo nuk është e mirë. Ditët e fundit, disa nga bashkëpunëtorët partijak të Kovacevski dolën publikisht me marveshjen që NTP ka nënshkruar për blerjen e naftës. Ata i dolën kundër shokut të tyre partijak, i cili është drejtori NTP-s, për shkak së shantari kryesisë qendrore të LSNM-s. Mickovski theksoi se tenderi për blerjen e naftës në ndërmarrjen e transportit publik Shkup nuk përmban artikull për zbritje, siç kanë qenë të gjitha kontratat e mëparshme, duke treguar se nëse zbritja është 6 denar për 1 litër vaj dhe nëse NTP konsumon 25.000 litra në ditë, atëherë do të kursejmë 2500 euro në ditë. Në nivel mujor do të kursenim 75.000 euro, ndërsa në nivel vjetor do të kursenim 900.000 euro. Pra, siç thaj, mjafton sa për ta rregulluar transportin privat dhe të ndalet kaosi në trafik. Tani këto para përfundojnë tek njerëzit e afërt të dyshes Kovacevski dhe Arsovska, të afërm, bashkëpunëtor në kontabilitet, të cilët janë çdo ditë në NTP dhe u thon se cilat fatura duhet të paguhen e cilat jo. Nëse këto 6 denar do të ishin pjesë e kësaj marrëveshje, ja parat dhe të gjithë ne në Shkup do të ishim të mbrojtur nga kjo që po ndodh sot. Kontrata që është nënshkruar është 2 vjeçare dhe përfshin 14 milionë gjysmë litra. Do të thotë fitoi 1 milion e gjysmë euro. Ja parat, thjesht nuk duhen vjedhur dhe të bëhen tender, duhet i kthehen popullit, tha Mickovski.
Ndrojmë temën e informacioneve. Analizat e Komisionit Regulativ për Energji dhe Shërbime të Ujit tregojnë se familjet ulën konsumin energjisë elektrike për 16.32%. Kryetari i Komisionit Regulativ për Energjetik Marko Bislimovski deklaroi se blok tarifat po japin rezultate dhe arrin objektivin e synuar për përdorimin racional të energjisë elektrike. Familjet ulën konsumin e energjisë elektrike për 16.32% me një tarif të shtrejt pas vendosjes së tarifave blok, tregojnë analizat e Komisionit Regulativ për Energji dhe Shërbime të Ujit. Sipas të dhënave, konsumi mesatar i energjisë elektrike nga një korriku deri më 31 tetor në tarifën e lartë ishte 244 kWh, që është 16.32% më pak krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, kur konsumi mesatar ishte 281 kW. Kryetari i Komisionit Regulativ për Energjetik, Marko Bislimovski, tha se blok tarifat japin rezultate dhe arrin objektivin e synuar për përdorimin racional të energjisë elektrike. Reforma është suksesshme, blok tarifat japin rezultate dhe arrin objektivin e synuar për përdorim racional të energjisë elektrike. Parimi që shpenzon më shumë duhet të paguaj më shumë, ku shpenzon më pak të paguaj më pak, ka efekt, dhe këtë e tregon analiza e konsumit mesatar të energjisë elektrike në një tarif të lartë, ku regjistrohet një kursim prej 16.32% në konsum, që nga momenti kur kemi prezentuar blok tarifat nga një korriku deri më 31 tetor. Që nga një korriku, Komisioni Regulator për Energjetik ka vendosur 4 blok tarifa me qëllim që, siç thon ata, të dërgoj sinjal për shfrytëzimin racional të energjisë elektrike. Bloku i parë është deri në 210 kWh, i dyti është nga 211 deri në 630 kW, i treti është në intervalin 631 deri 1050 kW dhe i katërti është mbi 1050 kW. LSTM ka njoftuar se investimet kapitale në buxhetin për vitin 2023 janë parashikuar në 800 milion euro. Si që njoftuar nga LSTM, buxheti për vitin e ardhshëm është i zhvilluar, prandaj parashien 52.3% më shumë investime kapitale në krahasim me këtë vit. Investimet kapitale synojnë projekte infrastrukturore për lidhje brenda vendit me rajonin dhe me Europën dhe do të sigurojnë rritje dhe zhvillim më të shpejt ekonomik në përgjithësi, por edhe kushte më të mira për zhvillimin e kompanive dhe biznesit, njoftoi LSDM. Partia në pushtet deklaron se është duke vazhduar ndërtimi korridorit 8 hekurudhor, ndërtimi sanksioneve kryesore të autostradës, rehabilitimi rrugëve lokale dhe ndërtimi banesave sociale. Ministria e Punëve të Brendshme njoftoi se ka vazhduar kontrollet e forcuara në fushën e trafikut. Në territorin e qytetit të Shkupit janë shqiptuar gjithsej 190 masa, nga të cilat 68 sankcione për drejtim mjeti mbi shpejtësinë e lejuar, 8 masa për drejtim mjeti pa patent shofer, 5 sankcione për automjete të paregjistruara. Janë shqiptuar 21 masa për drejtim mjeti nën efektin alkoolit, 7 sankcione për përdorim të celularit gjatë drejtimit të automjetit, 4 masa për kalim në semafor të kuq. Policia njofton se kontrole do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Policia e Kosovës njofton se tek një person ka gjetur dhe sekuestruar 83 kavanoz me mjalt dhe 40 kg djath kaçkavall, që dyshohet se janë kontrabanduar nga Maqedonia e Veriut në Republikën e Kosovës. Rasti ka ndodhur në fshatin Preval të Prizrenit, ku janë marrë monstrat për ekzaminimin nga ana e inspektoreve të AUV-it. Ndërsa mali i sekuestruar është dërzuar doganës së Kosovës për procedurat më të tjeshme. Po ashtu është konsultuar prokurori i shtetit, i cili ka rekomanduar që rasti të procedohet në procedurë të rregullt, thonë nga policia e Kosovës. Vazhdojmë me lajmet e rajonit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka komentuar deklaratën e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić se nuk do të marrë pjesë në samitin e BE-s Ballkani Perëndimor që do të mbahet në Tiranë. Rama është shprehur se Serbia do të jetë në samit. Sipas kryeministrit, nëse Vučić nuk vjen, atëherë kjo do të jetë katastrofike jo vetëm për të, por edhe për Beogradin.
Për qëllimet e politikës së tyre të brendshme, Serbia do të jetë në samit. Vučić nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç se të vijë në samit. E kundërta do të ishte katastrofë për të dhe për Serbinë, tha Rama. Marina Ukrajnase ka akuzuar Rusin se ka përdorur armë të ndaluara kimike kundër forcave ukrajnase në lindje të shtetit. Megjithatë, Marina tha se trupat ukrajnase kanë përdorur mbrojtje kimike për të mbrojtur veten nga efekti fort irritues i kësaj substance të ndaluar. Ndërkohë, presidenti Ukrainës Vladimir Zelenski deklaroi se përleshjet më të rënda në luftën që vazhdon në vendin e ti, me Rusin, po zhvillohen në qytetin Bakhmut dhe Soledar në rajonin e Donetskut. Zelenski u drejtua popullit me videomesazhin e ti të përditshëm të postuar në llogarinë e ti në Telegram. Zelenski rikujtoi se vendet e bashkimit Evropian më 2 vjetor ranë dakord për zvatimin e çmimit tavan për 60 dollar për fuqi për naftën që transportohet nga Rusia me rrugë detare. Pasi ka mbrojtur idenë e tij se çmimi i një fuqie të nafte ruse duhet të ulet deri në 30 dollar, Zelenski tha se nuk janë të kënaqur nga vendimi i djeshëm. Suedia ka ekstraduar në Turqi personin e parë të dënuar për lidhje me Partinë e Punëtorëve të Kurdistanit, të cilën Ankaraja e konsideron një organizat terroriste. Mahmut Tat, i dënuar me 60 burg e 10 muaj burg në Turqi, është sjell në Stamboll dhe është dërguar në paraburgim. Tat kërkoi azil në Suedi në vitin 2015, por i u refuzua dhe së fundmi u ndalua nga policia suedeza. Kjo është hap i parë konkret i Suedisë në zbatimin e memorandumit për antarësimin e NATO të nënshkruar me Turqinë në qershor, i cili përfshin ekstradimin e personave të përfshirë në aktivitete terroriste. Neglizhimi COVID-19 këtë vit po krijon kushte perfekte që të shfaqet një variant i ri vdekjeprurës, tha të premten kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Komentet e ti shënua një ndryshim në ton vetëm disa muaj pasi a i tha se bota nuk ka qenë kur në një pozicion më të mirë për t'i dhënë fund pandemisë. Agjencia Globale e Shëndetit vlerëson se rreth 90% e popullsisë së botës tani ka një farë niveli imuniteti ndaj SARS-CoV-2, qoftë për shkak të infeksionit të mëparshëm ose vaksinimit. Mungesat në testim dhe vaksinimi po vazhdojnë të krijojnë kushte perfekte për të shfaqur një variant të ri, që mund të shkaktoj me shumë viktima, tha kreu i OBSH-s. Infeksionet me COVID-19 janë në nivele rekord në Kinë dhe kanë filluar të rriten në pjesë të Britanisë pas muajsh rënje. Irani ka shpërbër policinë e tij të moralit. Në mes të protestave që po vazhdojnë pas vdekjes në paraburgim të Mahsas Aminit, tha kryeprokurori iranian. Amini vdiq në shtator në Teheran pasi ishte arrestuar nga policia moralit në pretendimet se kishte shkelur rregullat e veshjes së hijabit apo shamisë së kokës. Patrullat kundërthënëse të policisë moralit nisën më 2006 në udhëheqjen e presidentit të linjës së ashpër, Mahmud Ahmadian, me qëllim që të zbatojshin rregullat e veshjes islame, veçanërisht mbajtjes së hijabit. Ky ekip i policisë me uniforma të gjelbëra fillimisht kishin lëshuar paralajmërime, por më pas nisën të arrestonin gratë që pretendonin se kishin shkelur rregullat. Shikues të nderuar, këtu përfundoj me edicionin informativ të lajmeve. I faleminderit për vëmendjen dhe bashkë miropafshim.